Në kohën kur po marr njoftimin u vremenu kad sam dobio saopštenje prej punëtorëve tonë od naših radnika, rreth orës 7, oko 7, pak, Në orës 7 mëngjesit. në mbrëmje, oko 7, u 19 časova, në mbrëmje, për sulmin në infrastrukturë, za napad u infrastrukturi, kom njoftu ekipet, upoznao sam ekipe kom njoftu edhe kryeshefin ekzekutiv, i izvršnog šefa sam upoznao, Faruk Mujka, koji je Faruk Mujka, për ndodhin që neve nuk kem, za događaj që na ka ndodhur, nuk kem ditë koji nam se desio damin i nismo znali štetu dhe lokacionin e saktë. i tačnu lokaciju. Pas njoftimit për punëtorëve tonë, Nakon saopštenja od naših radnika, Pas njoftimit. ke marrë njoftim dhe primili smo nga policia Kosovës saopštenje i od strane policije Kosova, dhe të gjithë ekipet që kem pasur në dispozicion, ekipe koje su bile na raspolaganju, i kem nisë për në atë pjesë. vodili smo ih na taj deo. Pas një kohë të shkurt, unë kam rri prej Gjilanit Nakon jednog kratkog vremena ja sam stigao iz Gnjilana së bashku me kolegë zajedno sa kolegama në vend ngjarje na mestu događaja dhe kem pa që i vidjeli dami smo da šteta ishte jashtëzakonisht i madh. je bila jako velika. Nuk në nesin ne si ndërmarrje Mi kao preduzeće nuk jem ballafaqu asnjëherë nismo se nikada suočili me asnjë dëm. sa takvom štetom. Më e vazhdu? Fatmirësisht, Za sreću kem pas ekipe imali smo ekipe me makineri të rëndë, sa teškom makinerijom të cilët kanë qenë duke punu në koji su komunën e Zubin radili Potokut, u opštini Zubin Potok, për afërsisht dikon afër 4 km gjys prej vendit do. 4,5 kilometara od mesta događaja, Prej vendit ka ndodhur ngjarja, od mesta gde se desio događaj. i kem thirrë ekipet Pozvali smo ekipe, dhe kem fillu me mendu počeli smo në sanimin e damit počeli smo sa mišljenjem kako da saniramo štetu, në mënyrë që uji tako da voda të mos ndalej në rrjedhën e poshtme da të se ne kanalit. zaustavi u donjem delu. Pasi kem prit leje prej policisë Nakon što smo čekali dozvolu od strane policije edhe organeve i kompetente, nadležnih organa, neve kem ndërmarr masa smo preduzeli mere që në atë pjesë të dëmtuar u kanalit tom oštećenom delu kanala ta vendosim një zgjidhje të përkohshme da stavimo neko privremeno rješenje, da nađemo neko privremeno rješenje. me qenë se tami ka qenë i madh, Budući da je šteta bila velika, zgjidhja e cila e kem bo atë ditë rješenje koje smo tog dana uradili nuk ka qenë 100% funksionale, nije bilo 100% funkcionalno, edhe pse kem vendos iako smo 6 gypa namestili 6 cevova me diametër 900, pi 900, sa diametrom fi 900, në mënyrë që na način tako da uji të vazhdoj voda nastavi dhe të mos ndalet për i da se ne zaustavi Kosovën Bepo, termoelektranën Kosovë. termoelektranu Kosova Beton. Neve kem arrit Mi smo postigli në natën kritike ke bërë, në ditën e kritičnu parë, noći, znači prvog dana, me e kthy furnizimin da vetëm vratimo 75% samo 75% të furnizimit të rregullt. redovnog snabdevanja. Prej kohës kur ka ndodhur sulmi rreth orës 7 ose para, desio na napad od 7 časova, neve rreth orës 2 mi oko 2 časova kem arrit me smo postigli funksionalizu da funkcionišemo. zgjidhjen e parë. Znači prvi Zgjidhjen e parë. Pas kësaj nakon toga
Posë që kjo zgjidhje nuk ka qenë funksionale, Osim da to nije bilo funkcionalno, për shkak damit në ovo pjesë, rješenje nije bilo funkcionalno zbog štete, për shkak damit në pjesën e fundme të akvaduktit, na zadnjem delu akvadukta neve kemi vazhdu mi smo nastavili me zgjidhjen tjetër. sa drugim rješenjem. Furnizimi për ujësjeca Snabdevanje është ndërprer, je prekinuto nëse unë e kujtoj mirë, dikon 3 deri në 4 ditë, eventualisht 5 ditë. 4, eventualno 5 dana. Edhe pas 5 dite, I nakon 5 dana ujësjelcat nuk kanë mujt me marrë vodovi nisu mogli da uzimaju fillimisht në kapacitetet plota. Neve damin e shkaktuar mi nanetu štetu e kem sanu smo sanirali nëpërmjet një projekti putem jednog projekta i cili ka qenë paraprakisht duke u zhvillu, koji je bio prethodno u razvoju, i cili është së kredi e marrë tek banka botërore, to je taj kredit koji je podignut sa državne banke, sa Svetske banke, që ka të bëjë me rehabilitimin e kanalit, u vezi rehabilitacije kanala me këtë kompani ose me këtë projekt, i sa ovom kompanijom ili sa ovim projektom neve e kem sanu damin që na mi smo shkaktu prej sprečili sulmit štetu koja nam je naneta od napada dhe ky raport i ovaj izveštaj është përpilu prej je sastavljen od konsulencës, konsulencije, kompanicë neve kem angazhu për kompanija koju mbikëqyrje smo mi angažovali za nadzor për këtë projekt za ovaj projekat dhe bankës botërore i Svetske banke dhe dami është mbi 376.000 i šteta je više od 376.000 sa është 700 forcat policore, policijske snage, forin KFOR dhe punëtorë tanë, i naše radnike të cilët kanë rri ma shpejtëson si kanë koji su qenë. stigli brže nego ja. Pre mene. Ishte ndonjë ekip i hetuesisë. Da li je bila neka ekipa istrage? E di që ekipi po, Ishte diçka të ndërmarrë. Da li su preduzeli nešto? neve gjykas nuk kem fillu me sanu pa na dhënë hetuesia aprovimin. Bez Po, da nam da istražiteljstvo po kanë qenë duke odobrenje. tu i marrë mostrat, kanë prit uzeli edhe su uzorke eksperta tjerë di që kanë ardhë. i znam da su došli i Damet kishin me qenë shumë të mëdha për štete bi bile veoma shtetarët e velike Kosovës. za građane Kosova. Rrym nuk do të kishmi pas, Truje ne bismo imali, linja telefonike nuk do të kishmi pas, ne bismo imali telefonsku mbi vezu, gjitha qytetarët e Prishtinës međutim građani Prištine, nuk kishin as të pjesëve tjera që furnizohen prej termokosit, drugih delova koji se snabdevaju od strane Termokosa, nuk kishin me mujt me u nxehtë, me u furnizu me nxemje. ne bi imali ni grijanje, Spitalet në rajon të spitalit QKK-ja Po, klinički centar u Prištini nuk kish me pas energji, ne bi imao nxemje struju, edhe grijanje, furnizim me ujë që është snabdevanje element sa vodom, koji je element, kryesor koji je për glavni element higjenë dhe za sanitari. higijenu i sanitariju. Samo još jedno objašnjenje. përveç ndërprerjes të energjisë elektrike. Prekida električne Kishte energije. shkaktuar ndonjë avarie e madhe mbrenda në Da li termocentralin je B. bila Po. neka velika šteta u centrali B? Po, Centrali B? po. Termocentralin B. Termocentrali B. Ndalja me Përveç ndaljes po, frymës. ndalja me njëhershme termocentralit B Prekid termocentrale B shkakton pasojat mëdha në infrastrukturën e tyre. nanosi veliku štetu. Edhe po damet ishin qenë edhe të mëdha në anën I infrastrukturës štete të bi Kekut. bile velike i u infrastrukturi edhe na? Infrastrukturën e Kekut, I u infrastrukturi Keku. damet kishin me qenë milionëshe Štete bi bile od miliona. për një ditë, Za jedan dan, çdo ditë svaki dan, që kishme mujt me u vënu, koji bismo zakasnili, damet ishin rrit milion dhe mbi milion.